Teleshikues të nderuar, mirëmbrëma, ju përshëndes dhe ju ftoj të na ndiqni si çdo të premtër në emisionin TV Arkiv sezoni 2. Do rifreskojmë kujtesën tuaj me dy këngëtar shumë të njohur, pra kemi një emision muzikor. Janë vëllezrit Dervishi, shumë të njohur në të gjitha trevat shqiptare, por atyre ju thon edhe Bilbilat e Kërçovës, pra janë dy kërçovarë, të cilët sjellin mrekullisht këngën popullore në mënyrën e tyre, duke i dhënë tonin e tyre, këngën popullore kërçovare, por edhe më gjërë, të mbështetur fuqishëm në tabanin folklorik, të cilën e bën këtë qasje të tyre profesionale mjaft të veçantë dhe të kërkuar, sidomos në originalitetin e trevës që ata përfaqësojnë. Me zërat e tyre brillant, të cilat ja u ka falur natyra, ata këndojnë në një duhet, në një harmoni të jashtëzakonshme. Pra, ngjashmëria e tyre me sa duket krijon dhe ngjashmëri në zë, dhe gjë që bën që zërat të vinë shumë bukur në ekran dhe t'japin ngjyrën e vetë originale këtyre këngëve të vjetra. Po i shikojmë këtu vëllezrit Dervishi, janë në një ambient mjaft interesant, dhe jo rastësisht, janë zgjedhur ambiente të vjetra, sepse vetë kënga është folklorike, dhe janë marrë edhe figura shumë interesante si pas tekstit të këngës, pra kemi tentativën për një videoklip. Duat ju kujtoj se vëllezrit Dervishi kanë diku 20 vjetë në skenën shqiptare, mbarë shqiptare, dhe vazhdojnë tjenë mjaft të kërkuar me këngët e tyre. Leti shoj më mirë, sepse fjalet janë pak për të treguar vlerën të vlezërve Dervishi. Ti ndjeki. Thank you.
Foșa soi, mona tremer croșca te nosea.
Morning.
Let's go.
Pam vlezri dervishi si gjithmonë duet në harmoni të plotë në zërat e tyre të mrekullueshëm. Ajo që televizioni ka sjell të veçantë në këtë emision janë ambientet. Sigurisht ka qenë e vështirë të shkohet në terrene të vështira dhe të xhirohet një emision i gjithë në terren në formë filmike. Pra, dua të theksoj këtu, sepse këto materiale në një farë mënyre janë të parat materiale filmike që argumentojnë historikun e kulturës shqiptare. Janë të vetmet të tilla në Maqedoni. Ndaj vitet atyre vetëm ja ushtojnë vlerën. Është punuar në materialin Betacam, nuk janë më ato shiritat që e vështirësojnë punën e gazetarit, por është një teknologji më moderne. Këtu e mbyllim për sot, ju falenderoj për vëmendjen, natën e mirë, rishihemi në emisionin e ardhshëm.